Rastet pozitive me COVID-19 u dyfishua në raport me një muaj më parë. Por gjithçka ka qenë strategjike nga qeveria dhe autoritetet shëndetësore përgjegjëse. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, duke konfirmuar pozitivitetin e lartë, tha se po ndiqet ajo që e cilësoi si strategji të testimit inteligjent. Një nga arsyet pse Shqipëria ka një pozitivitet të lartë, siç e quajnë disa ekspertë, është pikërisht për shkak të strategjisë së testimit. Ne po bëjmë testim të targetuar, që do të thotë që testojmë ata individ që janë të dyshuar si kontakte të afërt të një personi të infektuar dhe gjurmojmë më pas kontaktet e tyre, të cilët mund të jenë dhe asimptomatik, të cilët mund të jenë edhe me simptoma, të cilët mund të dalin simptomat dhe më vonë se sa kur ne i testojmë. Por çfarë është rëndësishme është izolimi. Izolimi. Në këtë logjik, strategjia jone e testimit inteligjent është edhe më efektive se në vendet kryesore të Bashkimit Evropian. Ministrja tha se ata sot janë në izolim të dytë, pavarësisht testimit agresiv që kanë bërë. Po marë për shembull këtu, Francën, një numër që, një vend që ka bërë një numër shumë të lartë testimesh. Dhe më falni që krahasohem me Francë, po krahasohem me një vend evropian me një sistem super të zhvilluar, që ka hyrë në fakt në një lockdown të dytë në Britani. Një vend që deri më sot për pandeminë ka shpenzuar 210 bilion sterlina në menaxhimin e pandemisë dhe ka patur një politikë agresive të testimit. Sot është në një lockdown të dytë. Manastirliu tha se ndërkohë po punohet për forcimin e kapaciteteve testuese dhe ndihmë do të jenë edhe testet e shpejta. Nga 300.000 që janë porositur, pritet që 200 të mbërrin. Krahas spitaleve COVID, fasha do shpërndahet edhe në disa prej spitaleve rajonale në fazat caktuara. Kemi gati dhe po definojmë stafet për COVID-4. Gati jemi edhe me skenarët e spitaleve rajonale. Ministri shtoi se janë përditësuar dhe protokollet e shërbimit shëndetësor në banesë për të prekurit me COVID-19.